Zato i president Mirsa erdhët në studiot e Zërit Amerikës. Kënaqësi që takohemi këtu. Zoti president, gjatë këtyre ditëve që keni qenë në Washington, në takimet që keni patur, ju jeni shprehur edhe për çështjen e dialogut të Kosovës me Serbinë. Beogradi dhe Prishtinës u është kërkuar që të jenë krijuese në arritjen e një marrëveshje, gjë që është përkthyer edhe në mundësinë e shkëmbimit të territoreve, korrigjimit të kufirit, ndryshimit të kufive, një temë që ka qenë tabu më parë. Ju jeni shprehur se nuk duhet të ketë ndryshim kufish. Nëse mund t'ju pyes, pse kjo kundërshti ku nuk dihet ende se për çfarë po diskutohet? Unë pajtojmë plotësisht me ju që është domosdoshme, madje është evonuar, do të thosha, gjitha i proces që ka të bëjë me përfundimin e dialogut të Kosovë-Serbi, pasi ky është dialog që përvazhdojmë prej mjaft vitesh, është dialog që është qëtër për normalizimin dhe tani të gjithë kërkojmë finalizimin, ndërkohë që ende nuk kemi një bilans plot të normalizimit e të zbatimit të marveshjeve të dejt anishme. Me i të atë, përsëri unë bashkohë me atë kërkes, me atë interes të përgjithshëm, sepse është interes edhe i Shqipërisë, për është interes edhe i partnerve tanë, edhe i vetë proceseve integruse të cilave ne jemi bashkuar dhe që kërkojmë të fitojnë një shtysë të re për mes realizimit të kësaj marveshje, që kjo gjë të realizohet sa më parë. Por i dim vëshirësit e deri tanishme, të cilat shpresojmë të kapërcen me reflektim të përbashkët nga të dyja palët për të kryrat të mirë besim që ka munguar dhe i tani. Zoti Meta, të ndalemi tek problemet e zhvillimet në Shqipëri. Ju patët një përplasje të fort me qeverin për shkak të çështjen e ministrit të jashtëm, si dhe pas publikimit të qëndrimit tuaj mbi çështjen e unazës së madhe që ju kërkuat që të anulohen gjitha kontratat, projekti të ribëhet nga e para. Shumica ju akuzoi se ju po mbani pozicione politike që bien ndesh me detyrën tuaj si president i vendit. Madje kryeministri Rama ju cilësoi edhe si drejtuesin më serioz të opozitës. Si ju përgjigjeni ju këtyre kritikave? Unë detyrën time si president i preferohem vetëm kushtetutës së Republikës Shqipërisë, interesit kombëtar dhe interesit publik. Për çështjen e ministrit të jashtëm, nuk besoj se kërkon shumë energji për t'ju përgjigjur të gjitha kundërshtimet e lidhur me qëndrimin tim, për arsye se kam qenë mjaft i hapur për çdo zgjidhje tjetër për persone propozuar nga kryeministri, por nuk besoj se dikush mund të fajsoj presidentin, kompetencat e cilit në fushën e politikës jashtme janë përcaktuar shumë qartë dhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese i kërkuar nga vetë Partia Socialiste dikur në opozit për çështjen e marrëveshjes së detit, që pra presidenti të konfirmojë në këtë detyrë një person, cilado që ofshin cilësi të e ti të shkëlqyra, të cilin nuk e ka takuar asnjëherë, të cilin nuk e nje, dhe i cili do të firmosi apo do të nënshkruaj marrëveshje në emër të Republikës Shqipërisë, të cilat mund të prodhojnë pasoja afatgjata dhe të paparashikueshme. Qëndrimi ka qenë tepër konstruktiv edhe ka qenë një qëndrim i cili ka patur në konsideratë vetëm kushtetutën dhe detyrimet kushtetuese të presidentit, po edhe interesin kombëtar, edhe interesin publik, për më tepër personi kishte bërë deklarata në një televizion të Kosovës, të cilat s'kishte asnjë lidhje me qëndrimet shtetërore të Shqipërisë në fushën e politikës së jashtme. Për sa i takon unazës, kjo ishte, më falni, për çështën e parë. Për sa i takon çështjes unazës së re, mos gaboj, sot bëhen 100 ditë nga fillimi i protestave, unë si president, pa patur asnjë paragjykim për shkak të problemit publik dhe të protestave të vazhdueshme të raportuar nga gjithë mediat dhe të kërkesave të vetë qytetarve, kam ushtruar përgjegjësitë e mia, kam kërkuar informacione,
në mënyrë të vazhduar, në mënyrë të përsëritur, pavarësisht se jo vetëm bazuar në ligjet e shtetit ndaj çdo qytetari dhe zyrtari, por duke bazuar edhe në kushtutën e vendit që institucionet janë detyruar të japin informacione dhe përgjigje presidentit për çdo kërkesë apo për çdo shqetësim. Në fund fare, kam qenë i detyruar të mbaj një qëndrim pasi kam kryuar atë bindje për cilën unë jam shprehur publikisht edhe të cilës vazhdoj të qëndroj me bindje të plot, sepse shpike të tila, jashtë legislacionit që vëndyjnë ka, jashtë rendit ton juridik dhe kushtetues, nuk tregojnë për një vënd ku sëndonë ligji, po tregojnë thjesht për një vënd ku sëndonë shumica, dhe ky është një koncept që nuk ka lidhje me shtetin e së drejtës, për më tepër që jemi në qendër të vëmendjes, pse e takon respektimit ligjit, pse e takon respektimit të rregullave të prokurimit publik, pse e takon çështjeve të konkurrencës edhe nga partnerët ndërkombëtar dhe reflektimin ndaj kësaj çështje, mendoj që është në interes të publikut, është edhe në interes të vetë qeverisë, edhe të përmirësimit të perceptimit për seriozitetin që kemi në zbatimin e ligjit në vend për të ardhmen. Ju shprehni një nga konsideratat për punën e ministrit të jashtëm, ishte pikërisht çështja e marrëdhënieve, e negociatave me Greqinë për çështjen e detit. Le t'ju pyes, tashmë që ministri i jashtëm u ndryshua dhe erdhi ministri i ri, i cili u ngarkua nga kryeministri për të luajtur funksionin e ministrit të jashtëm. A do të ketë kjo ndikim në lidhje me negociatat me Greqinë? Ju jeni shprehur se i keni shumë të qarta kompetencat, se cili institucion mund t'i delegoni autoritetin kushtetues për të lidhur marrëveshje ndërkombëtare në emër të Republikës së Shqipërisë. A mund ta sqaroni këtë? Ai ka ministri i ri i ngarkuar kompetencat e plota siç i ka pasur më parshmi? Do doja të bëja një korrigjim, duke u referuar asaj çfarë ka shprehur ish kandidati për ministër të jashtëm, nuk kishte të bënte me qëndrimin e tij për çështjet negociatave me Greqinë, por kishte të bënte me një qëndrim të shprehur për ti për një koncept të ri që ka dalë për korrigjime të përgjithshme territoriale në Ballkanin perëndimor, sepse nuk ka lidhje me këtë çështje. Ndërsa çështjen e marrëveshjes me Greqinë e lidha thjesht me vendimin që është fuqi të gjykatës kushtetuese për shkak të marrëveshjes së mëparshme që u rrëzua pas kërkesës së Partisë Socialiste, i cili përcakton se cilat janë kompetencat e presidentit dhe të çdo institucioni në fushën e politikës jashtme dhe të lidhjes së marrëveshjeve ndërkombëtare. Për të ardhur në thelbin e pyetjes tuaj, se nuk duhet të lihet një keq kuptim, padyshim që presidenti ka shumë të qartë dhe e autorizon vetëm ministrin e jashtëm, i cili është në këtë rast edhe kryeministri me vetë kërkesën e tij dhe i cili quhet zoti Edi Rama. Kaloj kompetenca tek, transferoj kompetenca tek... Unë e kam shumë të qartë se cila është detyra ime dhe cili është detyrim im kushtetues. Me qëse jemi tek bisedimet me Greqinë, ndërsa u duk se parët ishin shumë afër arritjes e një marveshje ose përfundimit të negociatave, duket si kur qështjet janë kanë betur pezull, janë lënë në hares, a mendoni se ka ende shpresë se mund të arrijet një marrëveshje së shpejtë, ose ku janë, ku është statusi kësaj marrëveshje? Besoj se unë kam përmbushur dhe vazhdoj të përmbush me përgjithësi të gjitha detyrimet e mia kushtetuese si president i Republikës, dhe për këtë një ndim të madh kam nga vetë vendimi i gjykatës kushtetuese për këtë çështje, por dhe për çdo marrëveshje të ngjashme të këtij karakteri, dhe do të vazhdojë në këtë mënyrë deri në fund. Unë jam shumë interesuar që kjo çështje të ishte zgjidhur që dje, pra jo sot apo nesër, gjithmonë në respekt të kushtetutës edhe të vendimit të gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, në mënyrë që të hidhet një hap tjetër përpara edhe në marrëdhëniet tona me fqinjen jugore. Zoti Meta, muajin e kaluar në bazën e Pashalimanit, ndodhi një vjedhje e një sasie municioni. Ministria e Mbrojtjes ka marrë një sër macash pa ditë më parë, shkakuan 15 zyrtarë, ndërkohë që ushtarak, ndërkohë që javën e kaluar
Ministria e Mbrojtjes ju ka dërguar ju një propozim për shkarkimin e komandantit të flotës, generalin Ylbert Dogjani. A ka marrë, keni marrë ndonjë vendim deri tash lidhur me këtë kërkesë? Nuk kam patur mundësi të marrë një vendim, për arsye sepse edhe nuk kam qenë në zyrë gjatë sa kohë, me atë përsëri ekipi im po punon, po funksionon, por njëkohësisht na duhet të kemi një vlerësim më të plotë dhe më shterus rastin në fjalë, pasi kemi dhe pretendimet nga ana e komandantit forcave detare, i cili pretendon që ka paralajmëruar për pasuet apo për rreziqet e një fenomeni të tillë, ka kërkuar të merrë disa masa, ne kemi kërkuar të shohim edhe vlerësimin e ministrisë të inspektimit që është bërë dhe fund do të marrim vendimin më të drejtë, do bëjmë edhe publik në mënyrë më transparente. Zoti Meta, këto ditë ambasada amerikane në Tiranë bëri të ditur se ajo i ka mohuar dhe revokuar vizat mbi 170 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve publik që nga viti 2017. Mendohet të jetë një nivel relativisht i lartë të zyrtarësh. Duket një shifër mjaft e lartë nëse i referohemi faktit se në vitin 2017 Prokuroria Shqiptare ka regjistruar vetëm 16 procedime për korrupsion të funksionarëve të lartë. A mendoni se ky është një tregues i faktit se korrupsioni në Shqipëri është rritur në nivele të lafta dhe lufta ndaj tij mbetet ende shumë e dobët? Për këtë nuk mjafton vetëm ky rast apo ky fakt që shprehnim, mjafton për fat të keq të shohim raportin e Transparency International që tregon një përkeqësim. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme që Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian të vijojnë në një mënyrë më aktive angazhimin e tyre për të ndihmuar në ngritjen e besueshme të institucioneve të reja të reformës në drejtësi, të japin një mbështetje dhe inkurajim më të madh për ONM-n, të cilën ne vendosëm edhe në kushtetut dhe për vlerësimet e saj, në mënyrë që sa më shpejt ne të kemi këto institucione në punë dhe njëkohësisht të kemi sa më të besueshme dhe sa më të pandshme. Edhe një pyetje e fundit lidhur me temën e korrupsionit që ka dalë këto 2-3 ditë. Në teori politikanët shqiptarë të gjithë e japin mbështetje me zë të lartë lutën ndaj korrupsionit, por duke se kemi të bëjmë shumë me një lloj retorike. Po të shohim reagimin e qeverisë ndaj rasteve që ka nxjerrë në pah media për korrupsionin, kemi vënë re një lloj shfaqësimi, një lloj deri diku marrje në mbrojtje e personave që janë të akuzuar. Po të njëjtën gjë pak a shumë, vumre edhe djepardje me opozitën. Kryetarja e LSI-s në një përplasje që pati me Ministren e Drejtësis, pasi Ministria e Drejtësis arestoi ose po ndiqe penalisht disa persona që kanë qenë zyrtar të LSI-s për para, për disa shkelje në këtë ministri, kryetarja e LSI-s goditi Ministrin e Drejtësis dhe pak a shumë mori në mbrojtje këta njerës. Ma dhjën zori dhe emrin tuaj, tha që deri tani nuk e kam nxjerrë emrin e Ministres së Drejtësis, pasi ajo ka lidhje familjare me ju. Në sonja kryemadhi kështu shpreh. Si ju duket ju këto gjitho komenta? Janë këto sinjale të qarta që politikanët të Shqipëri duhet të nxjerrin në një kohë që vendi ka një problem serioz me korrupsionin? Problemi padyshim që është mjaft serioz, përderisa theksoj edhe i herë, Transparency International ka përkeqësuar në dy vitet e fundit vlerësimet për Shqipërinë që duhet ndodhte kundërta dhe në kuadër të vetë të curisë së reformës në drejtësi duhet kishte një frenim, duhet kishte një kujdes më të madh në respektimin e ligjit, në respektimin e kushtetutës, duhet kishte një reagim më të shpejtë ndaj rasteve të qarta dhe ndaj rasteve publike. Unë përshëndes çdo procedim që bëhet ndaj kudo, qofshin edhe rastet e tilla që kanë ndodhur në Ministritë Drejtësisë ditët e fundit sipas këtij varianti që ju po shprehni, megjithatë ka disa çështje që janë shumë madhore, sepse raste të tilla padyshim që ka dhe do ketë, sepse çdo ditë në Shqipëri ka prokurime dhe ka shkelje, mund të ketë edhe korrupsion, po ka disa raste ku është e rëndësishme të përqendrohemi më shumë për të vendosur vërtet besimin në funksionimin e shtetit, në sundimin
e ligjit dhe në rastin konkret unë do të theksoja faktin skandaloz të shkeljes së kushtetutës lidhur me dhënien e fuqi prave vepruese për shkëmbarjen e dividendit për të kaluarën i cili sjell implikime të mëdha dhe mund të sjellë pasojat të mëdha në të ardhmen, jo vetëm në dëm të interesit të publik, po në dëm të funksionimit të normal të rendit juridik edhe kushtetues në një shtet të së drejtës, apo edhe rasti tjetër i UNAZ-s së re, është një rast flagrant, ku kemi një shkelje të hapur dhe të drejtave të njeriut, përveç gjithë fenomenit jo transparent. Kështu që nga ana ime, prokuroria dhe çdo agjenci ligjzbatuese ka patur, ka dhe do të ketë mbështetje më të plot, por duhet edhe të tregoj bindshëm se është jashtë do ndikimi politik edhe partijak. Zoti President, ju faleminderit. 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 Faleminderit.